E dashur Sila, çfarë bën një grua si Mesila Doda, një politikane si Mesila Doda, kur dëgjon fjalën kërpërata? Kërpërata? Kërpërata. Kërpërata. Çfarë mund bëjmë, domethënë nuk kur e shoh atë, pse ishte lezet. Nuk arrita shoh dot më, do thon drejtën në parlamentin. Po vetëm kuptohet mjerimi, ku ka përfunduar gjithë çështja.